përshëndetje në zënës të dashur, sot në lëndën e kimis do të vazhdoj me komponimet e sulfërit si njësi e re. Komponimet e sulfërit, sulfërit në komponimet e ti paracitet me numër oksidues, pra plus 4, plus 6 e kështu më radhë. Gazi, sulfit drejt hëdësë, përfitohen nga bashkëveprimi i drejt për drejt i sulfërit në gjendje elementare së 8. Me hidrogenin, si pas reakcionit, pra së 8 plus 8 hëdë, fitohet H2S. Sinteza e tila drejt për drejt e përfitimit të acidit sulfurik nuk është një metodë efikase, sepse pra HDS, gazi sulfhidrik, përfitohet shumë më let nga veprimi acidive të holuara me sulfure të metaleve. Gazi sulfidrik, pra një njëri prej komponimeve, është një gaz pangjyr, ka një erdë më dhëndë pakëndshme dhe është shumë helimues në qoftë se tretet në ujë përfitohet acidi sulfhidrik, euh, pra është që është një acid dë bazik shumë i i dëvët. Dioksidi sulfrit, se o dyshi, pra është një gaz pëngjyrë, me jërë therëse, është gulfatës, është më i rëndë se ajri, është i erimuashën për njerëzit dhe kafshët, kurse bimet i dëmton ose i zhdukë. Përdorimi dioksidit të sulfit, së 2 dyshi, është mjeti fort reduktus që përdoret për zbardjen e pëlhurave, për dezinfektim, për ruajtjen e frutave e tjenë. Ndërsa gjatë djegje së lojve të ndryshme të thëngjilit, të cilat përmbajnë sulfur, ndo të tajri, sepse formohet dioksidi i sulfri, pra së o -D. Kë gaz me ujnë formant të reshrat acidike ose shirat acidikë. Dioksidi sulfrit, CO2, dyshi, pashtu digjen e pranit e oksigenit, ku dhe formon dioksidin e, e sulfrit. Si pas reakcionit, pra, 8 së 8, tretet në uj, formon acidin sulfuror si pas reakcionit, nërsa acidi sulfuror reagon me bazë dhe formon kriprat e ti që quhen sulfite. Pra, të krasti i 2 të dioksidi sulfrit, pra, CO2, dyshi, plus molekullin e ujit, kemi, pra, fitojnë pra acidin sulfuror H2SO3. Nërsa të ka acidi sulfuror, kur të reagon me bazë, pra me në AOH, në jep dhe më thonë kriprën që quhet sulfite. Pra 2 në AOH plus H2SO3, fitojnë në A2SO3 plus 2 molekullat të, të ujit. Të reoksidi sulfrit nuk tretet direkt në uj, sepse reakcioni është shumë i vrolëshëm, por më pak tretet në acid sulfurik me përqëndrem në 18%. Produkti fituar është një lëndë i trash, si vaj që quët oleo, ose acid pirosulfurik, HDSD o 7, ku kjo acid tretet në uj, duke liruar më pak të se sa gjatë reakcionit të bashkëveprimit të tre oksidit të sulfurit me ujë ku përfitohet acidi sulforek si acid i përshëndruar. H2SO7 pra, plus H2O nëjevë 2H2SO4. Kështu kemi paracitë për përse si bët përgatë digje e tre të sulfurit, tërsa tek rastit tjetër, të ke sësi digjet në ajer dhe më thonë tre oksidit i, i sulfurit. Tre oksidit i sulfurit formohat nga bashkëve primje dioksidit të sulfurit, ku dhe... Rë, në pranit të katalizatoreve, pra dioksid sulfit në oksigen, fitohet pra oksid i vanadit, platina e tjerë. Në të temperatur të zakonshme, reakcion i bashkëve të dioksidit të sulfrit me oksigen është i nga dalshëm. Mirë po prania e katalizatorve e shpejton procesin. U 2 so 2 O plus O 2 na jebë 2 so 3. Dhe 3 oksidit sulfit pra është një anhidrit, ku lat, nga latinishtja do të thot anhidër që do të thot pa, pa uj. Pra i acidit sulfurik H2SO4, ku SO3 plus H2O na jep acidin H2SO4, pra acidin sulfurik. Acidi sulfurik është i përqendruar, është një leng, dhe hon, i përqendruar, është një leng vajor, ka, është pa njërë, pa erë, ka një dezitet 1.84 gram për centimetr kubë, ka temperatur 25 gradë Celsius, a i ngrinë në temperaturë 10.4 gradë Celsius, ndërsa fillon të vloj në 290 gradë Celsius. A citi përqëndruan është 90%, 6% dhe nëse dëshirojmë të haullojmë një e ujë acidin sulfurik, fillimisht ishtë duhet të ashtojmë në ujë e jo ujën në acid, sepse reakcioni do tjetë më i vrullëshëm dhe mund të kemi djegje të lekurës apo dhe të robave acidet që bie në kontakt me lëkur, në veshje ose në sende, dhe më thonë të tjera, me njëherë duhet të shpëllohen me uj, ku tretësirat e, dhe dhe të e bikarbonatit të natriumit. Acidi sulfore ka një aftësit madhe për ujen dhe formon një seri hidratësh me një apo dy apo dhe tri molekullat të ujit. Substancat të cilat e lidhen në ujen duke formuar hidratët, quhen substansa higroskopike. Tu kemi dhënë një shembull, domethënë se si uh, sheqeri ose acidi sulfurik reagon me me sheqer, pra si aftësia që hidhet atu ose acidi sulforik më së miri mund të shifet kur bashkëvepron me karbohidrate dhe bëhet karbonizimi i tyre. Se si krijohet pra te krasti i parë kemi shtu acid, kemi sheqerin dhe vrejmë që dallimet deri tek pjesa e ose tek ena e pestë, te gota e pestë, që sheqeri ka marrë një ngjyrë të të zesë. Acidi sulforik është bazë zhvillimit e industrisë kimike, përdoret për mbushin e akumulatorve, për përfitimin e plirave kimike, fijeve sintetike, lëndëve flasëse, njyrave, laqeve, prodhimeve farmaceutike, përdoret për ashtu për përpunimin e naftës, përdoret në metalurgji e tjerë. Kjo është të etër, asaj përket komponimeve të sulfurit, shihem e në ligjeratër e ardhshme. Ju falem diri.